Mirë se vini në Ditari në orës 13, vetëm pas pak do të ndiqni. Kolegji i posaçëm i apelimit jep në 12 nëntor vendimin përfundimtar pa anëtarin e gjykatës kushtetuese Besnik Muçin, ndërsa presidenti Meta nuk zgjedh anëtarin e dytë të kushtetuesës, por i dërgon shkresë Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore diskutoi draftin e ekspertëve ku parashikohet që peshën e menaxhimit të procesit zgjedhor ta mbajë një person dhe jo trupa e KQZ-s me 7 anëtarë. Reshjet intensive kanë përfshirë gjithë vendin në 24 orët e fundit, situatë problematike në Durrës ku përmbytën disa nga rrugët kryesore të qytetit, probleme në banesa dhe biznese. Të nderuar shikues, ju përshëndesja, tek jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë me informacione të minutave të fundit që vijnë nga vendi, rajoni dhe bota përmes kësaj hapësire informative si këto në vijnë. Shpallet rezultati përfundimtar i zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë, lëvizja vetëvendosje është fituese dhe mund qeverinë të formojë bashkë me LDK, ndërsa koalicioni Nisma AKR mbeti jashtë parlamentit. Donald Trump hidhet në sulm kundër demokratëve pas publikimit të dëshmive të reja komprometuese kundër tij. Hetimi për shkarkimin e presidentit hyn në një fazë të re javën e ardhshme, kur do të nisin seancat publike. Champions League mëson emrat e skuadrave të para të kualifikuara, Juventus, Bayern Munich dhe Paris Saint-Germain arritën të kalojnë në fazën me eliminim direkt. Presidenti i Republikës nuk e ka ushtruar të drejtën për të zgjedhur anëtarin e dytë të gjykatës kushtetuese. Në limitet e afatit, ai ka dërguar një shkresë Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, institucioni i cili ka renditur kandidatët për anëtar që duhet të zgjedh kreu i shtetit dhe kuvendi nga ana tjetër. Procedura është komplikuar për shkak se kandidatët janë të njëjtët për të gjitha vakancat, ndërkohë që për presidencën të gjitha vështirësitë kanë ardhur për shkak të procedurës që ka ndjekur ketë dhe mazhoranca në kuvend. Sipas saj, në kundërshtim me ligjin. Megjithatë, do të jetë reporterja jon Elona Gjylmi e cila na e saktëson pak më shumë se çfarë po ndodh me gjykatën kushtetuese, pse janë përshpejtuar procedurat nga ana e kuvendit dhe pse presidenca ka vendosur që ta komplikojë procedurën përmes një shkrese. Po Elona. Alba, sot është afati i fundit për presidentin e Republikës që të zgjedh anëtarin e dytë të gjykatës kushtetuese nga lista që i ka dorëzuar Këshilli i Emërimeve në Drejtësi rreth një muaj më parë. Dhe presidenti duhet të zgjidhte një prej anëtarëve, por sipas kreut të shtetit dhe stafit të tij, duhet që të ishte Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, që sipas kushtetutës duhet të hitte hapin e radhës dhe më pas të vepronte presidenti i Republikës. Deri në momentet që flasim, Kuvendi nuk e ka zgjedhur anëtarin, por e ka lënë ta zhvillojë seancën ku do të zgjidhet me 84 vota, do të zgjidhen 2 anëtarët që zgjedh ky institucion pikërisht në datën 11 nëntor. Për këtë arsye, kreu i shtetit i ka dërguar një shkresë Këshillit të Emërimeve në Drejtësi ku kërkon pezullimin e procesit të paktën për institucionin e tij. Duke cituar, në shkresën që mban firmën e Ilir Metës, thuhet i kërkohet Këshillit të Emërimeve në Drejtësi të pezullohet procesi administrativ i shqyrtimit të listës dhe praktikës së dokumentave të përplotësimit për vendin vakat gjykatës kushtetuese, vakancë e shpallur nga presidenti i Republikës. Pra, kjo është shkresa ku presidenti që në datën 5 të këtij muaji i ka kërkuar Këshillit të Emërimeve në Drejtësi që të pezullojë afatet për sa i përket emrit që duhet të zgjedhë ai. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi rreth mesditës së ditës së sotme duhet të mblidhej në një mbledhje për të përcaktuar nëse do ta pezullojë apo jo të gjithë procedurën dhe të gjitha afatet siç kërkon kreu i shtetit. Në të kundërt, nëse presidenti nuk e ushtron të drejtën e tij, Arta Vorpsi automatikisht e renditur në vendin e parë në listën që i ka dërguar KED, zgjidhet anëtarja e dytë e gjykatës kushtetuese e plotësuar sipas reformës në drejtësi, ndërsa në datën 11 kuvendi do të mbledhë pikërisht seancën për të vazhduar me emrat e tjerë. Elona, kuvendi e ka përshpejtuar procedurën ashtu siç na e konfirmove edhe ti, po nga ana tjetër, nëse asnjëra nga palët nuk siguron votat, si procedohet në vim?
kushtetuta dhe ligji i gjykatës kushtetuese ka përcaktuar se në rast se asnjë prej kandidatëve nuk siguron votat, atëherë e para në listën respektive që ka dërguar Këshilli i Emrimeve në Drejtësi për secilin vend vakant, zgjidhet antare gjykatës kushtetuese, por situata komplikohet për aq kohë sa Arta Vorpsi është e para në listë, si në listën e presidentit ashtu dhe në listat e kuvendit, çka e bën të detyrueshme që dy antarët e tjera, Elsa Toska dhe Fiona Papajorgji, të marrin detyrimisht 84 vota. Dhe për shkak se deputetët gjatë kësaj jave do të jenë të shpërndar dhe jashtë Shqipërisë, Kuvendi ka vendosur që të mblidhet ditën e hënë dhe është një datë ku të gjithë deputetët presupozohet të jenë në seancë dhe do të shihet nëse do të sigurojnë ndonjëra prej dy kandidatëve 84 vota. Në të kundërt, e gjithë procesi hapet nga e para. Të paktën ky është pretendimi i maxhorancës, çka do të thotë një krizë tjetër dhe shtyrje e afateve për plotësimin e gjykatës kushtetuese. Me sa duket, lindin gërqe dhe probleme të reja edhe për kushtetuesen. Elona, unë të falenderoj për këto informacione të reja që solle. Ndërkohë, edhe antari i pari për zgjedhur nga lista e kandidatëve prej presidentit nuk është ende i sigurt në pozicionin e antarit të gjykatës kushtetuese. Sot, kolegji i posaçëm i apelimit mbyll hetimin për antarin e kushtetueses Besnik Muçin dhe pritet të jap vendimin përfundimtar në datë 12 nëntor. Kolegji i posaçëm i apelimit refuzoi kërkesën e tij për më shumë kohë për paraqitjen e të tjera informacioneve nga Turqia që justifikonin financat e tij. Ndjekim raportimin e Armand Bajramit. Antari i gjykatës kushtetuese Besnik Muçi u përball sot pati përballjen e radhës me kolegjin e posaçëm të apelimit, shkallën e dytë të vetingut. Muçi ndodhet në këtë proces për shkak se vendimi i Komisionit Pavarur të Kualifikimit që e konfirmoi atë në detyrën e gjyqësor u kundërshtua nga ana e komisionerit publik. Ditën e sotme, kolegji i apelimit vendosi të mbyll hetimin gjyqësor që po bëhet në këtë shkallë të vetingut për gjyqtarin e gjykatës kushtetuese Besnik Muçi, duke caktuar datën 12 nëntor për konkluzionet përfundimtare të gjyqtarit Muçi dhe po ashtu edhe të komisionerëve publik. Dhe mbas atyre konkluzioneve përfundimtare do të kemi edhe një vendim nga ana e kolegjit nëse Besnik Muçi do të vijojë detyrën e tij në sistemin e drejtësisë, pra si antari i gjykatës kushtetuese apo do të përjashtohet, do të shkarkohet nga detyra. Zoti Muçi u përpoq të binte kolegjin në lidhje me një diferencë prej 6 milion lekësh të vjetër, pra për 600.000 lekë, që sipas komisionerëve publik, ai i ka të pajustifikuara, pra është një bilanc negativ i shpenzimeve jetësore të familjes tij në periudhën 2002-2006. Zoti Muçi pati në fakt rezerva sa i përket për llogaritjes se si komisionerët publik i kanë bërë shpenzimet jetësore të tij, duke referuar 6 vendimeve të fundit të Komisionit Pavarur të Kualifikimit të shkallës parë të vetingut për kolegët të tij gjyqtar apo prokuror. Zoti Muçi tha sot se ishte bërë në dy mënyra të ndryshme, pra ishte përllogaritur me të tjera shifra shpenzimet jetësore të familjeve të tyre, ndërkohë që ndryshe është bërë në rastin e tij. Nëse do të kemi një vendim për shkarkimin e zotit Muçi, në fakt do të krijonte një situatë të re në gjithë sistemin gjyqësor, pasi do të ishte një hap pas sa i përket ringritjes së gjykatës kushtetuese. Prej më shumë se një viti krejtësisht jashtë funksionit, gjykata kushtetuese e mbetur me vetëm një antar nga 9 që duhet ketë, zoti Muçi, dekretimi i emrit të tij nga ana e presidentit të Republikës e bëri këtë gjykatë me 2 antarë, por sërish jo funksionale, pasi nuk përmbushet kuorumi, por largimi i tij nga sistemi, pra shkarkimi i tij nga detyra, do të përkeqësonte situatën në këtë gjykatë, pasi do të ishte një hap pas në përpjekjet për ringritjen dhe rivënien në funksion të kësaj gjykate. Shohim se cilat janë të rejat që vinë minutat e fundit nga Kosova. Vetëvendosja do të ketë 32 deputet në legislaturën e re sipas rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të 6 shtetorit në Kosovë. Lidhja Demokratike e Kosovës është forcë e dytë me 29 deputet, ndërsa koalicioni Nisma AKR-PD mbetet jashtë parlamentit. Dhe këto janë rezultatet të cilat janë shpallur sot nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ndjeki materialin e përgatitur. Gati një muaj pas mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpalli rezultatet përfundimtare, duke i hapur rrugën krijimit të institucioneve të reja,
Nuk ka të papritura dhe ashtu siç ishte parashikuar, koalicioni Nisma, AKR dhe PD nuk e kalojnë pragun, duke mbetur jashtë parlamentit. Lëvizja Vetëvendosje është parti e parë me 26.15% të votave, e pasuar nga Lidhja Demokratike me 23.45% dhe PDK-ja me 21.16%. Kjo shpallje vjen pas përfundimit të gjitha procedurave në vendvotime me 6 tetor dhe pas ditës së zgjedhjeve në qendrën e numërimit dhe rezultateve, ku janë numëruar votat me post, votat e personave me nevoja të veçanta, votat me kusht, si dhe janë rinumëruar rreth 850 vendvotime. Sipas KQZ-s, Vetëvendosja e Albin Kurti do të ketë 32 deputet në legjislaturën e ardhshme të kuvendit, ndërsa LDK-ja 29. Dy forcat politike të cilat janë dakordsuar të krijojnë bashkë qeverinë, kanë shumicën e nevojshme prej 61 deputetësh, por sipas kushtetutës janë të detyruar të përfshinë në qeveri të paktën një ministër nga komuniteti serb. Albin Kurti ka thënë se lista serbe nuk do të jetë pjesë e qeverisë së re. Por më i saktë në këto momente do të jetë zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kosovë, zoti Valmir Elezi, i cili na e thotë se çfarë ndodh atje pas shpalljes rezultateve. Valmir, mirë se vjen. Si vijon në parim procedura për rezultatet në Kosovë? I numëruat shpejt, por si do të jetë në vijim? Alba, përshëndetje. Dihet që me shpalljen e rezultatit përfundimtar, sipas ligjit të zgjedhjeve të përgjithshme në Republikën e Kosovës, nuk përfundon procesi zgjedhor, pasi subjektet politike kanë afat 24 orë për të paraqitur ankesat e tyre në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, i cili ka në dispozicion 72 orë për të shqyrtuar të gjitha ankesat që paraqiten dhe të marrë vendim lidhur me to. Pastaj në rast se ky institucion hedh poshtë ndonjë ankesë, pala pak noqur mund të vazhdoj ankimimin brenda 24 orëve të tjera në gjykatën supreme, e cila po ashtu ka kohë 72 orë për të vendosur lidhur me këto ankesa. Pra, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i obliguar në bazë të ligjit mbi zgjedhjet të përgjithshme të presë vendimarrjen e të dyja e këtyre institucioneve, të shohë se çfarë ka në këto vendime, pra përmbajtjen e tyre dhe se çfarë obligojnë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, në mënyrë që të mund të procedojmë tutje për të drejt certifikimit të rezultatit përfundimtar. Me certifikimin e rezultatit përfundimtar përmbyllet procesi zgjedhor, pasi KQZ-ja njofton zyrtarisht presidentin e Republikës së Kosovës për rezultatin e zgjedhjeve të 6 tetorit dhe pastaj kuptohet hapet rruga për krijimin e institucioneve tjera. Zoti Elezi, ju më shpjeguat se si kryhet procedura e ankimimit, sa kohë do duhet për të shqyrtuar ato. Megjithatë, kush janë rëndom ata që ankimojnë të parët? Presupozohet që do të jenë ata që bën dhe zhurmën e këtyre zgjedhjeve, ata që nuk arritën të kalonin pragun zgjedhor. Do thot, ata që mund të bëjnë ankesa sipas ligjit, pra janë subjektet politike dhe kandidatët. Pra janë 25 subjekte politike të cilat kanë qenë pjesëmarrëse në këto zgjedhje dhe 1067 kandidatë të cilët pra janë certifikuar për të marrë pjesë në këto zgjedhje. Ne nuk mund të paragjykojmë se kush prej tyre do të bëjë ankesë, kush nga këto subjekte politike dhe pastaj kush nga kandidatët, pasi është në të drejtën e tyre, nëse kanë sigurisht ankesa që t'i paraqesin në këtë institucion, në PZAP dhe pastaj nëse është nevojshëm pra në Gjykatën Supreme, pra për të paraqitur ankesat të cilat i kanë lidhur me rezultatin përfundimtar që e ka shpallur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe pra pastaj KQZ-ja do të presë, pra si që shpjegova, vendimet e këtyre institucione për të proceduar me mëtej. Megjithatë, unë ju pyeta, ndonse atyre do t'ju duhet një bazament ligjore edhe për të adresuar ankesën e tyre, prandaj përmenda dhe pragun. Subjektet politike, të gjitha ato të cilat kanë qenë pjesëmarrëse në këtë proces zgjedhor, pra që janë certifikuar nga ana Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që janë gjithsej 25, dhe 1067 kandidatët, që ne e dimë vetëm 120 sipas rezultateve përfundimtare që i shpallën pak më herët, janë në listën e deputetëve të zgjedhur, pra të gjithë këta
pra dhe këto subjekte politike mund të paraqesin ankesat e tyre. Nuk ka ndonjë specifikim se kush prej tyre, pra të gjitha subjektet politike, të cilat kanë qenë pjesë e garës zgjedhore, dhe të gjithë kandidatët, qofshin ata të zgjedhur apo edhe ata që në bazë të këtyre rezultateve nuk janë pjesë e listës së deputetëve të zgjedhur, mund të paraqesin ankesat e tyre. Dhe pastaj janë këto institucionet të cilat do shqyrtojnë këto ankesa dhe natyrisht vendimet e këtyre institucioneve, pra të PZAP-s edhe të Gjykatës Supreme janë detyruese për Komisionin Shëndëror të Zgjedhjeve. Zotje Lezi, parë në vija të përgjithshme për fund, cila mund themi se është risia ose elementi diferencues i këtij procesi? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndoshta e përbashkëta që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës është se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka organizuar sa i përket zgjedhjeve parlamentare gjithmonë zgjedhje të parakohshme. Dhe ajo që ndoshta mund të themi ndoshta edhe jashtë pak modestisë, që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka arritur ndoshta në atë fazën që çdo herë në çdo proces zgjedhor është më i mirë se sa i kaluarit. Paktën këtë nuk e themi vetëm ne, por edhe institucionet tjera dhe sidomos vëzhguesit, qofshin ata vendor apo ndërkombëtar. Dhe afërsisht, sa kohë fizike do duhet deri në certifikimin final? Ankesat në PZAP mund të bëhen brenda 24 ore, pastaj ky institucion ka 3 ditë kohë për të shqyrtuar ankesat, ndërkaq dihet që nëse hedhet poshtë ankesa nga PZAP për ndonjë subjekt apo ndonjë kandidat, ata kanë kohë 24 orë të tjera për të parashtruar ankesën e Gjykatës Supreme. Supremja po ashtu ka kohë 3 ditë për të vendosur lidhur me këto ankesa, pra janë gjithsej 8 ditë, por kjo nuk do të thotë që tazëm PZAP do të shfryzoj maksimumin e ditëve për të vendosur lidhur me një ankesë dhe njëjtë po ashtu vlen për Gjykatën Supreme. Por këto janë maksimumet e ditëve brenda të cilave këto institucione do të marrin vendime lidhur me ankesat që mund të paraqiten. Sa për shembull në zgjedhjet e vitit 2017 të cilat kanë qenë parlamentare dhe ato të vitit 2014, parafërsisht do të thotë kanë qenë 7 apo 8 ditë janë dashur Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, në fakt 8 ditë për të arritur të certifikojë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve, pra pas shpalljes së tij. Pra me sa duket, na presin vetëm pak ditë për ta njohur fytyrën e re të politikës në Kosovë. Zotje Lezi, unë ju falenderoj për këtë komunikim. Faleminderit dhe juve për kohën. Ndërkohë do t'jetë deputetja Rudina Ditari në një komunikim me mediat, e ndjekim dhe rikthehemi. Me pjesëmarrjen e grave më të madhe pra në parlament, një propozim i cili do vi në javët në vijim, më konkret, sepse shprehen në mënyrë verbale, por nuk kishte një propozim konkret, por nga ana tjetër besoj që edhe kjo do ishte një risi, pra nëse do kemi një ngritje të kuotave nga 30% në 50% në Kuvendin e Shqipërisë. Gjithsesi, mendoj se fokusi ngelet tek administrata zgjedhore dhe fakti që synimi i drafti që ekspertët prezantuan sot është një revolucion më vete për sa i përket në mënyrën se si do administrohen zgjedhjet. Por gjithsesi, unë mendoj se mbledhja e sotme u fokusua në 2 drejtime. Pra, kemi një arkitekturë të re të KQZ-s, të KZAZ-ve, të KQV-ve, të gjitha këto do ndryshojnë si në përbërje dhe në mënyrën se si do përzgjidhen kandidatët. U pa në mënyrë të detajuar se si është propozuar pra nga ekspertët si do përzgjidhen ata, sepse shumë prej tyre ekspertët ata vetë propozojnë që mandatet e tyre do jenë të ndryshme, gjë që ha debat dhe do ketë akoma një seancë të dytë ku ne do diskutojmë më tej mbi pyetje që mund të kenë antarët e tjerë apo dhe pyetje që mund të marrim nga jashtë parlamentit në lidhje me këtë draft. Është një draft tejet i rëndësishëm sepse flitet për një administratë të re zgjedhore dhe ne duhet të jemi të vetëdijshëm që kjo nuk duhet të cënojë edhe besueshmërinë e partive politike në këtë sistem dhe në mënyrë që të kemi një gjithëpërfshirje dhe ky sistem i ri mos të cënohet, pra mos të hidhet poshtë, ne duhet t'i kthejmë përgjigje të gjithë atyre palëve të interesuara në lidhje me këtë arkitekturë pra
draft të ri që kanë sjellur ekspertët. Mendoj se është një piknisje e duhur, por nuk do të thotë se kemi arritur një konsensus në lidhje me këtë draft, pra në lidhje me amendimet që janë bërë për administratën zgjedhore. Së pari mendoj që profesioni i komisionerëve në të gjitha nivelet është draftet e ekspertëve të prezantuara në Komisionin e Posaçëm për Reformën Zgjedhore sipas deputetës së opozitës zonjës Rudina Hajdare janë një revolucion. Taksat e larta dhe korrupsioni janë dy nga problemet kryesore me të cilat përballet sot biznesi. Janë këto gjetjet e fundit të anketës së ndërmarrjeve të zhvilluara nga Banka Botërore dhe Bezh, ku rezulton se 36% të bizneseve u është kërkuar rushfet nga zyrtarët. Bizneset shqiptare cilësojnë taksat e larta dhe korrupsionin e zyrtarëve si pengesat më të mëdha në aktivitetin e tyre. Anketa e ndërmarrjeve e zhvilluar nga Banka Botërore, Bezh dhe Banka Europiane e Investimeve analizon përgjigjet e 377 kompanive vendase të shpërndara në të gjithë sektorët e ekonomisë. Raportit me administratën tatimore është thembra e akilit për klimën e biznesit në Shqipëri, me 36.1% të bizneseve që deklarojnë se kanë pasur të paktën një kërkesë për rushfet. 1 në 3 firma deklarojnë se është e pritshme nga ana tyre të bëjnë dhurata zyrtarëve për të zgjedhur punë, ndërsa 43.4% e quajnë korrupsionin pengesë madhore. Sistemi gjyqësor mbetet një plagë e hapur për biznesin, së bashku me informalitetin e lartë dhe rrjedhimisht konkurrencën e pandershme, ndjekur nga forca punëtore e paspecializuar dhe vështirësitë në përfitimin e një kredie nga sektori bankar. Ajo që habit nga ky raport, veçanërisht për periudhën kur është kryer anketa nga janari në maj të këtij viti, është fakti se kriza politike shihet si një ndër pengesat më të vogla, madje me një ndikim negativ më të ulët se vendet e tjera të Europës dhe Azisë Qendrore. Ka qenë antarja e kryesisë së Partisë Demokratike, Jorida Tabaku, e cila ka reaguar pas raportit të fundit ku evidentohet shkalla e lartë e korrupsionit në vend. Ish-nën kryetarja e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë akuzoi qeverinë për lulëzimin e këtij fenomeni, teksa deklaroi se kjo situatë e vështirë, me të cilën përballet sipërmarrja, duhet të marrë fund. Qeveria Rama, që erdhi në pushtet me parullën e luftës kundër korrupsionit, sot gjendet në bankën e të akuzuarve të biznesit si qeveria më e korruptuar. Sipas Bankës Botërore, janë 44% e bizneseve shqiptare që ankohen se korrupsioni është një pengesë kryesore në punën e tyre, ndërkohë që 34.6% duhet përgatisin zarfin sa herë që takojnë një zyrtar të shtetit. Këto shifra dhe dhëna në fakt vinë mbas atyre departament amerikan të shtetit, ku Shqipëria cilësohet si vendi më i korruptuar në Ballkan. Departamenti Amerikan i Shtetit theksoi se duhet të jesh i lidhur o me qeverinë, o të kesh lidhje politike, ose të paguash taksën e korrupsionit për të mbijetuar. Kjo situatë po bëhet e papërballueshme për bizneset. Kjo qeverisje ku patjetër duhet o të paguash o të mbyllesh, o të paguash ose nuk ekziston, duhet të marrë fund. Brenda pak ditëve, qyteti i Durrësit është zgjuar sërish i përmbytur. Rreshjet e shiut që kanë vjuar përgjatë natës dhe mëngjesit kanë përmbytur disa nga rrugët kryesore të qytetit, ndërsa kanë krijuar probleme në banesa dhe biznese në lagje 13 të plazhit dhe 14 në Shkozet. Rreshjet e shiut që kanë vjuar me intensitet përgjatë gjithë natës dhe mëngjesit të kësaj të enjteje kanë krijuar probleme në të gjitha rrugët e qytetit të Durrësit. Rreth rrotullimet hyrëse dhe dalëse të qytetit, kryqëzimi tek stadiumi, kryqëzimi pranë lagjes 17, aksi i brendshëm nga Torra Veneciane në drejtim të Currilave, janë disa prej pikave më problematike që vijojnë të jenë në ujë që prej mbrëmjes së dieshme. Pavarësisht se 2 hidrovoret kanë punuar me kapacitet të plotë përgjatë natës, po ashtu edhe shërbimet zjarfikse të qytetit dhe të portit kanë qenë në gatishmëri, situata vijon të përkeqësohet. Kaos në qarkullim, ujë brenda banesave, kryesisht në lagjen 13 në plazh dhe atë 14 në Shkozet, si dhe probleme me mjetet, është panorama me të cilën janë zgjuar qytetarët durrësak dhe vijojnë të përballen që nga mbrëmja e kaluar e në vijim. Gjatë mëngjesit të sotëm, probleme ka pasur dhe në shkollat 9-vjeçare të qytetit. Problematika janë shënuar edhe në shkollat 9-vjeçare dhe ato të arsimit mesëm, kryesisht në qytetin e Durrësit, pasi në oborrat e tyre ka pasur prezencë të lartë të ujit, duke krijuar dhe anomalinë në fillimin e procesit të mësimit në oraret e paracaktuara. Edhe gjatë ditës, Durrësi pritet të përballet me rreshje të herpashershme shiu të dendura.
Ne shkëputemi vetëm për pak publicitet dhe rikthehemi me tjera zhvillime. Alvin Berisha tashmë është i lirë. 11 vjeçari tashmë është nxjerr nga kampi Al-Hol në Siri dhe më pas është transferuar në Damask. Lajmin fillimisht e ka konfirmuar Ilir Kulla, ish gazetar dhe këshilltar i presidentit Meta, i cili ka postuar edhe një fotografi të Alvinit në media sociale. Më pas ishte kryeministri Rama që publikoi një tjetër fotografi të Alvinit, i shoqëruar në makinë nga ministri i Brendshëm Sandër Leshaj. Ky i fundit prej një jave ka qëndruar në kufirin sirian së bashku me një skuadër speciale të policisë shqiptare dhe në bashkëpunim të ngushtë edhe me partnerët italianë, shpjegoi Rama. Kryeministri thekson se Leshaj shoqëroi Alvin Berishën në ambasadën italiane në Beirut, ku 11 vjeçari do të pajiset me dokumentat e nevojshëm për të udhëtuar drejt Romës, ku do të bashkohet me babain e tij. Në këtë operacion janë përfshirë edhe kryqi i kuq dhe gjysmë hëna e kuqe. Rama falenderoi homologun italian Giuseppe Conte që u angazhua personalisht për këtë operacion. Përpjekja nuk mbyllet këtu, thot kryeministri, sepse fëmijë e gra nga Shqipëria vazhdojnë të jenë peng në kampin Burg, nga ku u nxorr Alvini. Modeli i socialistëve në Shkodër dështoi, kështu shpreh ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati në një intervistë ekskluzive për Radio CNN, ku foli për lidhjet mes krimit dhe politikës. Ai e sheh këtë si problemin kryesor të situatës së krijuar në Shkodër. Bushati thekson se për këtë Partia Socialiste duhet të kërkojë ndjesë, ndonse pohon se fenomeni nuk prek vetëm këtë forcë politike. Në intervistën me gazetarin Dorian Kodra, ai nuk ja kurseu kritikat qeverisë edhe mbi marrëdhëniet me Serbinë. Është fakt që ne gabuam në Shkodër. Kjo nuk ka të bëjë thjesht dhe vetëm me kandidatin që ne ofruam në zgjedhjet e 30 qershorit, por mendoj që në Shkodër ka dështuar modeli ynë. Ditmir Bushati ka kërkuar publikisht ndjesë për këtë dështim, ndonse nuk pranon akuzën e Edi Ramës se Valdrin Pjetri ishte propozimi i tij. Në intervistë ekskluzive për Radio CNN, ai thotë se një ndjesë zyrtare i takon ta bëjë dhe Partia Socialiste. E para e di gjithë Shkodra që kandidati nuk ishte propozimi strukturave të Partisë Socialiste të Shkodrës. E vërteta është e thjeshtë, struktura e Partisë Socialiste e Shkodrës propozoi 3 emra, ndërkohë që kryesia e Partisë Socialiste ja dha besimin Valdrin Pjetrit. Ish-ministri i jashtëm ka qenë i deleguar i kryesisë socialiste për qarkun e Shkodrës. Për herë të parë ai flet mbi problemin e lidhjeve që ekzistojnë mes krimit dhe politikës. Një qytet i cili ka rezistuar komunizmit, i ka rezistuar pushtimeve nga më ndryshme, e ka mposhtur frikën qoftë përmes pentagramit apo humorit të holl, sot nuk i nënshtrohet dot krimit. Sot nuk i nënshtrohet dot influencës së krimit. Qoftë edhe kur kjo influencë mund vi përmes politikës. Dhe në rast se ne nuk adresojmë rrënjët e këtij fenomeni, bëjmë gabim të merremi me kandidatin. Ne duhet të adresojmë rrënjët e këtij fenomeni. Duhet i bëjmë pyetjen vetes se pse u rikthyen në tryezat tona njerëz të cilët partnerët tanë strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës, i konsiderojnë si të papërshtatshëm. Çdo gjë tjetër është pasojë e këtij fenomeni. Ditmir Bushati duket se i ka përgjigjet mbi fejesën e krimit në politikën, por preferon të shtrojë pyetje. Pse zonat caktuara të Shqipërisë sot për sot janë vatër e përleshjeve të grupeve të ndryshme me prapavi kriminale. Kush mendon se ky është një fenomen që ka prekur Partinë Socialiste apo Partinë Demokratike në disa raste, apo Lëvizjen Socialiste për Integrim në raste tjera, mendoj se gabon kur e konsideron këtë thjesht dhe vetëm një fenomen partjak. Është më i gjerë. Si ish-ministri i jashtëm doli hapur kundër idesë së ndryshimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë, por nuk pranon se kjo ishte arsyeja pse Edi Rama e hoqi nga qeveria. Një ide e cila e çonte rajonin ton në shekullin 19 dhe një ide, duhet thënë, e vjetër serbe që për fat keq u vu edhe në gojë të disa shqiptarëve që ndoshta nuk ishin të vetëdijshëm për pasojat që do të sillte kjo ide. Bushati thekson se qeveria e Tiranës duhet të kishte mbajtur një qendrim më të qartë mbi debatin për kufirin, ndonse nuk i fsheh rezervat ndaj protagonizmit të kryeministrit në marrëdhëniet me Serbinë. Vjoj të mbeten besnik idesë time që ne nuk duhet të shpenzojmë kohë me rehabilitimin e shkuarës së Serbisë, duhet ta trajtojmë Serbinë si një partner në rajon, por në asnjë lloj rrethane nuk mund të bëjmë sikur s'ndodh asgjë
me fushatën agresive që Serbia bën përkundrejt Kosovës dhe ne nga ana tjetër të vjojmë të kultivojmë marrëdhënie sikur një gjë e tillë nuk ndodh. Faleminderit zoti Bushati. Faleminderit juve. Rikthehemi në aktualitet. Gjykata për krime të rënda caktoi masën e sigurisë arrest me burg për Redian Rajën, i dyshuar si një nga autorët e atentatit me 3 plagosur, ndërta prokurori Arjan Doja. Akuza në sanë gjyqësore u mbështet në gjurmët e gishtave të Rajës në makinën e atentatorëve. Por përmes avokatit, Raja mohoi çdo akuzë, shpresoi që drejtësia të bëjë punën e saj, tha ai. 2 ditë pasi u ndalua si një nga atentatorët e prokurorit Arjan Doja, miku të tij Aleksandër Laho dhe shoferi Tandi Maloku, Redian Raja mbërriti i prangosur në gjykatën për krimet e rënda. Kërkesa e tij për liri nuk u plotësua. Në përfundim të një seance të zhvilluar me dyert të mbyllura për shkak të sekretit hetimor, gjykata vendosi izolimin e 34 vjeçarit në qelitë e paraburgimit. Sipas burimeve pranë gjykatës, prova kryesore e paraqitur nga prokurorët kundër tij ishte një shenjë gishti e Rajës në një palësyze të gjetura në mjetin që dyshohet të jetë përdorur nga autorët. Ky mjet u braktis në shkafan të ishmit dhe brenda tij u gjetën armë, maska dhe 2 shishe benzine. Redian Raja nuk ka dhënë deklarime para gjykatës. Përmes avokatit të tij, ai ka mohuar të gjitha akuzat e ngritura nga prokuroria, duke pretenduar se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen dhe se nuk njeh asnjë prej personave të përfshirë në të. Jashtë sallës, avokati këmbënguli në pafajësinë e klientit të tij. Kontestuam provat që pretendojnë prokurorët, organi i akuzës. A ka prova të tjera veç shenjës së gishtrimit? Nëse ka, duhet na i thotë organi i akuzës. Nuk sollën një tjetër. Jo, ato standarde që jam dakord me mbrojtjen, shpresoj që drejtësia të bëjë punën e saj. Redian Raja do të hetohet nga krimet e rënda për akuzën e vrasjes së funksionarëve publik dhe vrasje të 2 ose më shumë personave mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Prokurorët kanë dyshime se kanë qenë të paktën 3 persona në automjetin e atentatorëve të 1 nëntorit pranë mbikalimit të Shkozetit. Aktiviteti i prokurorit Arjan Doja do t'jetë në qendër të një verifikimi nga prokuroria e përgjithshme, pasi në mjetin e tij janë gjetur dokumenta që mund të kompromentojnë pozicionin e tij si prokuror. Doja i tha gazetares A2CNN Anduena Labani se dokumentat e gjetura në makinë ishin pjesë e aktivitetit të tij si konsulent ligjor, çka KLP konstaton të papajtueshme me funksionin si prokuror. $180.000 pasagjerë do të mbetën në tokë, 1.300 fluturime të Lufthansës do të anulohen për gjatë 2 ditëve. Personeli i kompanisë gjermane ka hyrë në grevë 48 orëshe për të kërkuar rritje pagash. Probleme për pasagjerët e Lufthansës. Personeli i kompanisë gjermane të fluturimit hyn në grevë 48 orëshe për të kërkuar rritje pagash dhe kushte më të mira pune. 1.300 fluturime do të anulohen në total, 700 të ejnëten dhe 600 të premten. Lufthansa kërkoi ndjes për situatën e krijuar dhe po propozon mënyra alternative transporti për rreth 180.000 klientët e mbetur në tokë. Kompania ajrore tentoi të bllokonte grevën duke u drejtuar 2 gjykatave të punës, të cilat e refuzuan kërkesën. Të prekura do të jenë të gjitha fluturimet e Lufthansës nga aeroportet gjermane, përfshirë ato të Frankfurtit dhe Munihut. Grevat, të cilat fatkeqësisht janë bërë të nevojshme, kanë si qëllim përmbushjen e kërkesave tona. Bonuset nuk janë rritur që prej fillimit të viteve 90 dhe disa kolegë fillestar marrin paga me 3 shifra në një kohë që kompania fiton miliarda. Sindikata e personelit ajror kritikon refuzimin e kompanisë për të negociuar dhe premton për shkallëzim të grevës, nëse kushtet nuk do të plotësohen. Megjithatë, në orët e fundit, përfaqësuesit e Lufthansës u shprehën të gatshëm për dialog dhe arritjen e një marrëveshje. Një alarm fals në bordin e një avioni shkaktoi momente frike në aeroportin e Shipolit në Amsterdam. Gabimi është i pilotit që do të niste drejt Madridit, shtypi butonin e alarmit që sinjalizoi për një pengmarrje të mundshme. Forcat speciale mbërritën në zonë dhe pjesë të aeroportit u evakuan. Nuk ka ndodhur asgjë. Na vjen shumë keq ishte shfaqësimi i kompanisë Air Europe lidhur me alarmin fals në fluturimin Amsterdam-Madrid. Lajmet për një rrëmbim të mundshëm të avionit filluan të qarkullonin në rrjetet sociale, duke shkaktuar panik edhe tek qytetarët.
dakord pas prezantimit të politikave të reja kundër emigracionit të paligjshëm, autoritetet franceze nisën punën për zbrapsjen e kampeve me emigrant në Paris. Premtuan shpërsim të linjës kundër emigracionit dhe nuk humbën kohë autoritetet franceze për ta vënë në zbatim planin e tyre. Qindra polic u mobilizuan për pastrimin e një kampi në veri të Parisit, ku për muaj të tërë mbi 1000 emigrant kanë qëndruar në kushte të mjerueshme. Policia mbriti në zonën pranë Port de la Chapelle në orët e para të mëngjesit të sejntes, pasi qeveria centriste prezantoi masat e reja kundër emigracionit. Brenda një ore, autobusët e parë u larguan nga kampi për t'i dërguar emigrantët në palestra apo godina rreth rajonit të Parisit, ku autoritetet e migracionit do të kontrollojnë statusin e tyre. Kryeministri Eduard de Philippe njoftoi të mërkurën mbylljen e kampeve të emigrantëve, kuota për punojësit nga vendet jashtë Bashkimit Evropian dhe kufizime në qasje ndaj kujdesit jo urgjent shëndetësor tek azilkërkuesit e mbërritur rishtazi. Ashpërsimi i politikave la një shije të hidhur tek personat që punojnë me emigrantët. Kudo me kuota për importet, eksportet, kafshët, makinat, por këtu po flasim për qenie njerëzore. Mes emigrantëve që fatkeqësisht jetojnë në rrugë apo janë pa dokumente, ka studiues, mjek, kuzhiniere, pjatalarës. Hetimi për shkarkimin e presidentit Donald Trump hyn në një fazë të re me nisjen e seancave publike. Mes dëshmive që do të fajsojnë për lojë të pisët në Ukrainë, Trump hidhet në sulm edhe kundër demokratëve. Duke pasur të tjera zhvillime në fokus, të cilat do të vinë nga Shtetet e Bashkuara dhe arena ndërkombëtare, do të kemi mundësi që të kemi pas pak. Ndërkohë që në transmetim të drejtë për drejtë do të kemi një komunikim tashmë me gazetarët, të zotit Damian Gjiknuri, e ndjekim dhe rikthehemi. Është depolitizimi i plotë i administratës zgjedhore në të tre nivelet. Projekti ka risi goxha të mëdha dhe sankcionon përfundimisht që partitë politike heqin duart nga zgjedhjet. Do thotë partitë politike nuk kanë më asnjë kompetencë mbi çështjet e administrimit zgjedhor në të gjitha nivelet. Ky është një hap shumë revolucionar për Shqipërinë, që adreson një kërkesë të kahershme të gjithë vëzhguesve ndërkombëtar që Shqipëria ka ardhur momentin të ketë një administratë zgjedhore totalisht të depolitizuar. Do të thotë që skema garanton panshmëri, akses të çdo qytetari të interesuar që pasi kryer një proces trajnimi dhe kryesisht të gjithë administratën shtetërore e bën atë me detyrim në mënyrë që këta njerëz të marrin certifikatën e trajnimit zgjedhor dhe të përcaktohen vetëm nëpërmjet procedurave që përcakton kodi, do të thotë i lihet tërësisht shortit, rastësisë dhe nuk zgjidhen më nga partitë politike. Ne mendojmë që ky proces do të jetë një proces shumë revolucionar, shumë në gjitha drejtimet do të jap rezultate shumë pozitive në administrimin zgjedhor dhe përbën një risi që çdo kush e ka pritur. Kështu që sot u përqendruam te këto kapituj, duke përfshirë që nga skema e KQZ-s dhe në nivelet e komisioneve zonale zgjedhore deri në nivelin e njësive të qendrave të votimit. Edhe Komisioni Zgjedhor sot të diskutua një skemë e re e formatimit dhe kompozimit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Disa nga dhënat tashmë janë bërë publike, unë nuk po ndalem ti komentoj, por synimi ka qenë që të ndahet roli ekzekutiv për administrimi zgjedhor i administratës zgjedhore totalisht e shkëputur nga partitë politike dhe aspekti rregullator për shkruajtja e rregullave dhe njëkohësisht çështjet e ankimit në nivel të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra pak a shumë këto janë, procesi vazhdon. Unë njoftua mbledhja tjetër e cila do të zhvillohet javën tjetër, pasi deputetët kërkuan kohë për të përgatitur më shumë pyetje dhe për t'ia drejtuar ekspertëve pyetje në mënyrë që seancën e radhës ne të kemi një diskutim e zauruar, shterues në lidhje me këtë çështje kaq të rëndësishme. Pra ky është një njoftim që doja të bëja si bashkëkryetar i Komisionit të Reformës Zgjedhore. Nëse ka ndonjë pyetje, jam i hapur. Në lidhje me fuqizën e lidhje me nismën zgjedhore. Si do të pranë, si do të thonë që keni gati të implementojnë draftin e shkruar. Ne e kemi thënë dhe nuk ka ndryshuar asgjë, ne presim çdo lloj propozimi nga Partia Demokratike, nga çdo palë interesuar, dhe natyrshëm ne do të zhvillojmë dhe një seancë të hapur siç zhvilluam javën e kaluar me gjithë aktorët e interesuar. Natyrshëm Partia Demokratike është pjesë integrale e këtij komisioni, pavarësisht se nuk merr pjesë.
ne jemi të mirëpritur çdo lloj propozimi ta shikojmë me shumë seriozitet. Kështu që kjo është prandaj një proces i hapur, shumë transparent, të gjitha diskutimet dhe draftet i vijnë në dispozicion publikut në mënyrë që ne të marrim çdo lloj feedbacku që do ta përmirësonte atë proces. Prezident që mos niste ka dy pyetje vetëm. Së pari duke u referuar duke marrë shkaz edhe nga pyetja e kolegës, Partia Demokratike, nëse Partia Demokratike do të propozonte një depolitizim të pjetshëm të administratës zgjedhore, pra pa prekur KQZ-n në vete, dhe vetëm livretet e dyta dhe treta të GNV-t, a do të ishit dakord në parim? Dhe pyetja e dytë, Rudina Ditari, bashkëkryetari i opozitës parlamentare të reformës zgjedhore, tha se do duhet ndryshohet dhe statusi në punësit civil para miratimit të depolitizimit. Si mendoni ju? Jo, paketa që diskutuam shoqërohet edhe me disa ndryshime të domosdoshme në ligjin për shërbimin civil. Detyrimi është që administrata nëse ti do të bësh pjesë e shërbimit në punësit civil, pra do të aplikosh për një pozicion pune, ose je në shërbimin civil, e ke të detyrueshme vajtjen në kursin e trajnimit për sa i përket administratorit zgjedhor. Çfarë do thotë që ti, nëse merr pjesë në proces administrimit zgjedhor dhe nuk ke shkelje, mban dhe vendin e punës. Nëse shkel procese zgjedhore, humbet vendin e punës apo nuk kualifikohesh për të qenë pjesë e aplikimeve për vendet e ndryshme të punës që hapen nga shërbimi civil. Do të thosh kjo është një certifikat e domosdoshme, ashtu siç është arsimi i lartë, që është i detyrueshëm për çdo njeri që aplikon për statusin në punës civil, do të jetë dhe certifikimi i administrimit zgjedhor. Dhe patjetër, nëse të bie shorti dhe merr pjesë dhe ke shkelur ligjin apo nuk e zbatuar ligjin në mënyrë korrekte dhe ka mas ndaj teje, ti humbet dhe vendin e punës pranë shërbimit civil, njëkohësisht, ose nuk ke të drejtë të aplikosh në shërbimin civil. Kështu që këto janë çështje që kërkojnë një rregullim të një korpusi ligjor tjetër që është ligji për shërbimin civil, dhe natyrshëm që kjo të garantohet duhet patjetër edhe kjo dispozit. Për sa i përket pyetjes tjetër, thash unë po pres propozimet e Partisë Demokratike, nuk duhet shprehem paraprakisht. Pastaj nuk është më skeme plotë depolitizuar, nëse flasim për depolitizim, do të thotë nuk ka pjesëmarrës të partive politike në komisione. Nëse do zgjedhim një skem miks, kjo mbetet për të parë, kjo është çështje pastaj kompromisi politik brenda dhe jashtë komisionit, po unë nuk dua ta paragjykoj, as dua që të komentoj një gjë që nuk ekziston, por është hipotetike. Tashi fenomenet kriminale nuk parandalohen nga kodi zgjedhor apo qoftë edhe ligje tjera. Natyra njerëzore ka bërë që të ketë dhe njerëz deviant shoqëror që shkelin ligjin, dhe këto janë procese që luftohen vetëm me politikë penale, me ndëshkime të përgjegjësve dhe me një proces sa më shumë transparent për t'i zbuluar në kohë nëse do të ketë shkelje zgjedhore. Ka qenë bashkëkryetari i Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore, i cili pas zonjës Hajdari ka pasur gjithashtu një komunikim me mediat, duke prezantuar disa prej draftamendimeve të kthyer në propozime nga ekspertët të paraqitur tashmë në Komisionin e Reformës, duke paralajmëruar mbledhjen e radhës në javën e ardhshme dhe gjithashtu alternativën e hapur për opozitën jashtëparlamentare. U rikthehemi sërish zhvillimeve ndërkombëtare, do të mbetemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku hetimi për shkërkimin e presidentit Trump tashmë do të hyjë në një fazë të re me nisjen e seancave publike. Me skorit të dëshmive që e fajsojnë atë për lojë të pisët në Ukrainë, Trump hidhet në sulm kundër demokratëve. E ndjekim materialin. Shtohet rysnia ndaj presidentit amerikan Donald Trump, i cili përballë fakteve të reja komprometuese lidhur me çështjen e Ukrainës, hidhet në sulm kundër demokratëve. Ligjvënësit publikuan të mërkurën dëshminë komprometuese të diplomatit më të lartë amerikan në Ukrainë, Bill Taylor, i cili ndër të tjera tha se bashkëpunëtorët e Trumpit kishin kërcënuar të bllokonin ndihmën për Ukrainën, nëse vendi nuk do të hetonte rivalin demokrat Joe Biden. Kreu i shtëpisë së bardhë e mohon pretendimin dhe gjatë një tubimi zgjedhor në Louisiana akuzoi demokratët se po përpiqeshin të minonin demokracinë amerikane përmes një procesi shkatrimtar dhe të njëanshëm. Politikanë të korruptuar, Nancy Pelosi dhe Adam Schiff kanë nisur një hetim të çmendur, delirant, shkatërrues dhe super të njëanshëm. Një tjetër gjuhet i shtrigash.
Hetimet hyjnë në një fazë të re të mërkurën e ardhshme, kur seancat që deri më tani janë zhvilluar me dyert të mbyllura do të bëhen publike. Një korë dëshmitarësh pritet të konfirmojnë se administrata Trump u kishte bërë presion autoriteteve të Ukrainës për hetimet kundër Biden, një lëvizje që sipas kritikëve përbën shkeljet e etikës presidenciale. Gjatë fjalimit në Louisiana, Trump u përpoq gjithashtu të diskreditonte informatorin që zbuloi telefonatën mes tij dhe presidentit Ukrainas Volodymyr Zelenski. Rusia rikrijon paradën ushtarake të luftës së dytë botërore. Mira ushtar, tanke dhe automjete të vitit 1941 parakaluan në sheshin e kuq të Moskës, duke përkujtuar fitoren e parë të madhe kundër ushtrisë naziste. Nuk është viti 1941, por 2019. Trupat ruse të veshura me uniformat e epokës së luftës së dytë botërore marshuan në sheshin e kuq të Moskës, duke rikrijuar kështu paradën legjendare të kohës së luftës. Në paradën e 7 nëntorit të 1941-shit, forcat e ushtrisë së kuqe u vendosën në frontin kryesor në betejën e Moskës, duke u shndërruar në simbol të rezistencës sovjetike kundrejt ushtrisë naziste. Ndërsa fati i Moskës ishte në loj, lideri i asaj kohe, Josef Stalin, urdhëroi këtë paradë për të rritur moralin e mbrojtësve të qytetit rus. Komanda sovjetike, e cila u fuqizua nga ardhja e trupave shtesë nga lindja e vendit, nisi një ofensiv që smbrapsi nazistët, duke sjellë fitoren e parë të madhe që prej nisjes së luftës së dytë botërore. Për të përjetuar sërish këtë ngjarje historike, rreth 4.000 ushtar, 10 tanke të vjetra dhe automjete të epokës së luftës së dytë botërore parakaluan sërish në sheshin e kuq. Kemi mbërritur në hapësirën e rezervuar për zhvillimet nga sporti. Juventus, Paris Saint-Germain dhe Bayern Munich janë skuadrat e para që siguruan kualifikimin në fazën me eliminim direkt të Champions League. Bavarezët kaluan provën me emrin Olympiakos, duke fituar 2-0 në ndrejtimin e zëvendës trajnerit Hansi Flick, por nëse bavarezët se kishin në kontroll sfidën, Juventusit ju desh një magji e sulmuesit Douglas Costa në sekondat e fundit për të siguruar fitoren 2-1. Paris Saint-Germain u kualifikua gjithashtu në raundin pasardhës, pasi fitoi 1-0 ndaj Club Brugge, me autor të golit sërish Mauro Icardi. Reali përforcoi pozitat në vendin e dytë duke shkatruar 6-0 Galatasaray në të njëjtin grup. Atalanta e Berat Gjimshitit mori pikën e parë në historinë e saj në Champions League, pasi barazoi 1-1 ndaj Manchester Cityt, një ndeshje që edhe mund ta kishte fituar. Përballje jeta vdekje për Lazio në Europa League me italianët që sfidojnë sot skocesët e Celtic. Me 3 pikë në vendin e tretë, ky duel është vendimtar për skuadrën e Tomas Trakoshës, nëse do të kërkojë të mbetet në garë për kualifikimin më tej. Në përballjen e mëparshme, të kaltrit u mundën me përmbysje në Skoci, duke komplikuar në maksimum objektivin. Krahas ndeshjeve të tjera, Roma kryesuese luan kundër Borussias, ndërkohë që mban vendin e fundit në grup, por skuadrat ndahen vetëm nga 3 pikë. Manchester United do të kërkojë të hedhë një hap të sigurt drejt kualifikimit, ndërsa do të luajë përballë Partizanit të Beogradit. E ndërkohë, më pak se 24 orë nga ndeshjet e Europa League, përleshjet dhe dhuna mes tifozëve huligan përfshin disa rrugë të qyteteve europiane. Në prag të takimit mes Oleksandrisë dhe Santelien, 10 tifozë përfunduan të plagosur për shkak të përplasjes mes tyre, ndërsa mbi 80 ultras francez terrorizuan qytetin e Lviv në Ukrainë. Ndërkohë, dhuna nuk ka munguar as në kryeqytetin italian, atje ku pritet një përballje e nxehtë mes Lazios dhe Celtic. 2 tifozë skocez u sulmuan me armë të ftohta nga një grup tifozësh italian, duke marrë plagë të rënda, por mbetën jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja ndodhi në një bar në qendër të Romës. Policia italiane ka shtuar masat në stadiumin Olimpico, atje ku pritet të mbërrinë më shumë se 9.000 tifozë të Celtic.
ndërsa ne kemi mbërritur në fund duke parë dhe zhvillimet kryesore të ditarit. Taksat e larta dhe korrupsioni janë dy nga problemet kryesore me të cilat përballet biznesi sot. Në anketën e Bankës Botërore dhe Bezh rezulton se 36% e bizneseve u është kërkuar rishfet nga zyrtarët. Kolegji i posaçëm i apelimit jep në 12 nëntor vendimin përfundimtar për antarin e gjykatës kushtetuese Besnik Muçin. Presidenti Meta nuk zgjedh antarin e dytë të kushtetueses, por i dërgon shkresë Këshillit të Emërimeve në Drejtësi të pezullojë procesin. Shpallet rezultati përfundimtar i zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë, lëvizja vetëvendosje është fituese dhe mund të qeverisë bashkë me LDK-n, ndërsa koalicioni Nisma AKR mbeti jashtë parlamentit. Kjo ishte e gjitha për Ditari në orës 13, unë ju falenderoj që na ndoqët dhe sot. Bashkë ndahemi këtu. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.